Banorët që jetojnë në zonat rurale të Tiranës duhet të kenë kujdes të mos shpërdorojnë ujin e pishëm për vaditjen e parcelave, në të kundërt do të përballen me gjoba. Kryetari I bashkisë Rrjet Veliaj bëri me dije se po punohet intensivisht për të hapur të gjitha kanalet vaditëse dhe kulluese, në mënyrë që fermerët për vaditje të përdorin ujin e shtjut apo të rezervuarve. I bëj thirrje qytetarëve sidomos në zonat e fshatit. Bashkia e Tiranës po punon intensivisht për të hapur gjithë kanalet vaditëse dhe kulluese. Është mëkat ndaj Zotit dhe ndaj robit që tuitet me ujë të pishëm, ndërkohë që njerëzit vuajnë problemin e ujit të pishëm në zonat urbane dhe në qytet. Kështu që për sa kohë që bashkia po hap kanalet vaditëse dhe kulluese në të gjithë zonat rurale që parcelat të furnizohen me ujë rezervuari dhe me ujë shiu dhe jo me ujë të pishëm, unë besoj që kemi gjitha arsyet për të kërkuar që të ndalohet kjo praktik dhe ne do të vazhdojmë të gjitha gjobat dhe gjithë ndëshkueshmërinë ndaj atyre personave që e përdorin për lavazh ose për të uitur parcelën kur bashkia sapo ua ka hapur kanalin vaditës dhe kullus në fshat. Veliaj gjatë inspektimit të kryerjes së punimeve nga UKT-ja në rrugën Besim Imami tha se 700 banorë të kësaj zone nuk do të kenë më probleme me furnizimin me ujë. Kryetari bashkisë tha se korrektesa në pagimin e faturave përkthehet në investime. Duhet të bëj thirrje qytetarëve të vazhdojnë të jenë korrekt me pagesat e ujit. Është hera e parë që ne kemi një ndërmarrje e cila del nga humbjet, nuk ka më humbje të paktën financiare edhe pse ka shumë humbje në ujë. Do thotë që në çdo investim të ri ne shmangim të gjitha çarjet dhe gjitha shpimet që janë bërë në rrjetin ekzistues për të siguruar që uji shkon spari me presion dhe me orar më të zgjatur aty ku paguhet plotësisht. Dhe pastaj sigurisht që do ndihmojmë dhe gjithë tjerë. Dhe më vjen mirë që këtë vit po rrallohen dhe po largohet koha e botëve në Tiranë dhe po vjen koha e njerëzve që paguajnë ujin dhe marrin shërbimin që duhet. Vetëm vitin e fundit ne kemi shkuar në një mesatare të furnizimit të qytetit nga 7 deri në 8 orë në ditë në 12 dhe 13 disa raste 14 orë. Për të gjithë ata banorë që nuk kanë mundësi të paguajnë njëherësh detyrimet e pashlyera, UKT ofron një marrëveshje në mënyrë që konsumatorët ta paguajnë me këste debinë mbledhur. Edhe ata që janë të vonuar dhe që janë debitorë me kohë gjatë, duhet përfitojnë nga oferta UKT-s për të paguar vetëm 2000 lekë në muaj, si një mënyrë për të filluar dhe gradualisht për të ulur debinë, për të shmangur kamat vonesat dhe për të siguruar që janë rregull me bashkinë dhe me ujësjellësin.